që kemi rritje të të gjitha produkteve të akcizës, por jo në import, por në prodhimet vendase. Është e vërtet që TVSH-ja në dogana ka pësuar ulje, krahasuar me vitin 2014, dhe kjo ka ardhur e para si rezultat i konsumit të karburantit. Konsumi karburantit nga 2014 a shritur me 440 ton. Për çfarë ka ndodhur? Nuk e kemi më tani më gjithë karburantin të importuar, por kemi 13.806 ton karburant të cilat vinë nga prodhimi vendas. Energjia elektrike. Për tremujorin e parë të vitit 2015, importi energjisë elektrike është ulur me 229.390 megawatt në orë. Kemi një ulje të TVSH-së mbledhur në makineri. Kemi ulje në importin e materialeve të ndërtimit, gati me 163 milion lek. Renda minerare është elementi që ka më shumë ulje në të ardhurat në dogana. Gati 1.1 miliard lek kemi ulje nga renda minerare në naftën bruto. Bankersi nuk, do më thënë, ka ullur sasit nga 2014 në 2015 me 121 ton naftë bruto, e cila nuk është eksportuar, ose është eksportuar më pak.